Russian Deity and Zanas. Sotat mësojmë për tri periudat kohore, post-impresionizmin, ekspresionizmin dhe fovizmin. Po ashtu në fund të prezantimit do t'i keni edhe detyrat që duhet të realizoni, për da kohës keni të caktuar. Post-impresionizmi është drejtim ku artistët u zhvilluan nga impresionizmin, për të cilët shkuan më tej në aspiratët e tyre. Një brez i ri i artistëve që u shprehen në mënyrë të ndryshme, më origjinale dhe më individuale. Dhe kanë qenë artistë të cilët nuk kanë gjasua aqë shumë njëri me tjetërin, po se cilë është prej ashtu si ja ka da shpirti ti. Një prej protagonistëve apo artistëve kryesor të post-impresionizmit është Van Gogh. Këtu e shojmë autoportretin e ti dhe nata me yjen, dy për kryeve i pravet e ti. Autoportretin e dini që është kur të pikturon vetën. Në dy pikturat e ti vrejmë mënyrën si ka punu, dhe më thënë e ka pas një mënyrë shumë impulsive mënyrën e levizjes e brushës dhe ekspresive. Ka qenë një artist i sinqert me etje të madhe për piktur, i cili ka kontribuar shumë në artin modern. Ja, vepra tjera që i shojmë janë vazë me lule djeli, fush me grure e selvi, një palë këpuc, dhoma e gjumit në arles, e shumë vepra e kryvepra tjera. Shkojmë të artisti tjetër Paul Cézanne. Paul Cézanne ndryshe njëtë edhe si baba i kubizmit e i artit modern, cili ka qeni pari cili ka fillu të i sho format në natyrën, ma shumë si format geometrike, në kombinim me format tjera. Tu i shojmë, do më dhënë, dy pejzajët e një të dven, po në pozicionit të ndryshme dhe shporta e mollëve, natyrën e qetë. Kalojmë të artisti tjetër, Paul Gauguin, i cili ka qeni artist bohem, i cili ka lëviz për një vend tjetër dhe vitit e fundit të jetës i ka kalu në Tahiti, ku shjetë dhe vepra e ti, grata tahitiane dhe vizioni pas predikimit. Toulouse-Lautrec është edhe ky një ndër artistët e njohur të periudhës së post-impresionizmit. Këtu e shohim një kryevepër të tij, artisti brand në kabarenin e tij është poster edhe pikturën cirku. Kurse ekspresionizmi ka qenë një art i cilit artistët kanë dhënë më shumë rëndësi emocioneve sesa realitetit. Do më thënë, artistët e kësaj periude kanë pas dëshirë më shumë të shprehin idet dhe ndjenjat, friken, ankthin, zemrimin, e kështu me radhë. Ja ku e shojmë një prej kryeveprave të ekspresionizmit, që e një ndoshe i ka radhë me pak litma, po britma Edvard Munch, ku shijet, do më thënë, ku e shojmë një person të tmeruar për ball qillit të kuq. Piktor tjetër fenomenal dhe shumë i veçantë mënyrën si është shprehur me një shprehje mjaft moderne është edhe Amadeo Modigliani. Ja ku i kemi dy veprat e tij, kur mënyrë shumë të veçantë ka paraqit portretet, i ka zgjat pak a shumë qafën dhe i ka shprehjen e mënyrën si e ka shprehur fytyrën, mimikat edhe syt ka qenë diçka pak më ndryshe se artistët e mëhershëm. Dhe është një shprehje e tij, një fjalë e tij e cili kur kam pyetë pse nuk i vizaton syt, ka thënë atë deri në momentin kur ta njoh shpirtin, atëherë do ta ti vizatoj edhe syt, apo do t'i pikturoj ato. Ku kemi këtu dhe kuajt e kaltër të Frank Mark, do më një artista të ekspresionizmit. Kalojmë te fovizmi. Fovizmi është një periudhë ku artistët kanë shprehur ndjenjat e tyre, emocionet nëpërmjet ngjyrave të pastra e intenzive. Artistët e këtij drejtimi pikturonin me ngjyra të egra direkt prej tubës. Henri Matisse ka qenë një piktor që ka pas një ndikim mjaft të madh në artin modern. Ja ku ishin edhe këto veprat e tij, harmonia të kuqe dhe portreti i zonjës Matisse. Mandej kemi edhe piktor tjerë që saj periude, domethënë kemi Maurice de Flaming, Lumiere në Chateau dhe peizazhi afër Chateau-n të André Derain. Si artistat impresionist ma herë që i keni mësu, ma ndë post-impresionist, po dhe artistat e fovizm, të shumë shpesh që kanë dodh të pikturojnë bashkë, kanë shkusin kolonia, po kanë qenë, kanë pasur shri në mëzvete,
edhe shpesh ka ndodhë njëtin vend, në pozicionet të ndryshme e kam pikturu. Detyrat që i keni, për sot jenë të tri detyrat që du t'i punoni brenda kosët saktume. Në ne, du t'a përzgjeni një kryevepër të artistëve të stilet që i mësua më lartë dhe t'a pikturoni me tempera ose me akril. Punimin e përfunduar fotografoni dhe ma dërgoni. Në 2, bëni krahasimi mes tre stileve të artit që i mësuam. Si për shembull, çka dallojnë ato në mes veti, çka i karakterizon ato? Detyrën e dorëzoni në PowerPoint. Në 3, keni për detyrë ta shikoni filmin Loving Vincent, që është një film i cili është punu mjaft për një kohë të gjatë, për shkak që është komplet i pikturuar. Domethënë është një grup i madh i piktorëve të cilët kanë punuar në atë film. Ja ku e keni linkun këtu, që do të hynin në filmat 24 orë, është Loving Vincent, dhe keni për detyrë ta shikoni filmin, dhe në PowerPoint të shkruani për shtypet e juja për artistin, po ashtu dhe për filmin e realizuar. Punë të mbarë e miru pafshim.